22 vite, shqiptarët, pavarësisht kush ka qenë, dhe i ka përfaqësuar shqiptarët dhe komunitetet e vogla në këtë shtet, ne kemi qenë opozitë. Gjithmonë, me luftë, me përpjekje, e kemi avancuar të drejtat tona që në kanë takuar me një marrëveshje të garantuar nga NATO, Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Asnjëherë nuk jemi një komod në fotelet që ju mendoni që kanë qenë të buta. Kështu që fare s'na dridhët qërpiku dhe shqetësimi jo nështë, përse ne si shqiptarë të ndodhemi në situatë që të braktisim legitimitetin për ambicje grupore apo personale. Sot për sot temë e shqiptarëve tashmë, mbrojtja e legitimitetit, sepse edhe më i riu që është na shtron pyetjen pse nesër të dalun të votoj kur dikush vendos mbi fatin tim, mbi të drejtën time më demokratike votën. Prandaj, kjo është shqetësimi jonë, nuk është shqetësimi jonë edhe 80 vjetë letë jemi në opozitë, çështja shqiptare dhe të jetë për para dhe të bos kemi shqiptarë që tradhtojnë sovranin. Kjo është çështja kryesore për ne, po jo se a do jemi, as do jemi. Dhe luftën nuk e bëjmë për pushtet. Fare.